Jeni duke kërkuar anvisat më të mira të horoskopit, zbulojeni se cilat janë në këtë material të publialp. Demi, edhe pse duken disi të plogështa, vajzat dhe gratë e shenjës së demit janë goxha të organizuara dhe të pastra. Ato kujdesen për çdo detaj në shtëpi në mënyrë që të vinë ndonjë i ftuar dhe ta gjejnë në vendin e duhur çdo gjë. E njëjta gjë, besoj se me këto karakteristika do të kuptonit që mund të jetë virgjëresha. Virgjëreshat kanë gjithmonë nevojë të kontrollojnë gjithçka dhe janë të organizuara, prandaj janë dhe më manjakët në pastërti dhe të rregullt. Ato sistemojnë bibliotekën sipas rendit alfabetik. Dhe më e çuditshmja, por dhe e rëndësishme, nga krau tjetër kemi Britsjapin. Duke qenë se rëmuja është ajo çka urdhejnë më shumë, nuk është çudi që Britsjapi të rënditë në vendin e tretë të listës, por e çuditshme ishte që do të ishte në vend të parë. Në shtëpinë e personave të kësaj shenje, çdo gjë është e mirë organizuar. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe.